99 minuta shënonora në këto momente jemi rikthyer në këtë pjesë të tretë të programit suaj Mirëmëngjes, në hapësirën kushtuar të ftuarit të ditës dhe me ne sot në studio është Maria Dojçaj që për sot në studion e programit suaj Mirëmëngjes vjen si këshilluese dhe trajnuese pranë qendrës më të re që është hapur prej pak muajsh në qytetin e Korçës, një qendër këshillimi zakone të shëndetshme për mendje të shëndetshme. Përshëndetje Maria, faleminderit që jeni me ne në këtë mëngjes. Mirëmëngjes, mersi ju gjej. Është kënaqësi të flasim në fakt për punën që ju jeni duke bërë në këtë qendër, mbi gjitha në kuadër të një jave shumë të rëndësishme dhe të një dite shumë të rëndësishme që jemi duke pritur në 15 maj. Kjo është java e familjes, dhe sigurisht që familja është bërthama e një shoqërie. Por për të zbuluar pak më tepër, si lindi kjo ide dhe ky vizion për të hapur këtë qendër të veçantë në Korçë? Po, në fakt, ashtu siç ti e përmende, familja është institucioni, apo themi destinacioni ku fillon gjithçka. Fillon jeta, fillon shoqërizimi, fillon ndërtimi vlerave, fillojnë parimet, ngrihet të themi nga themeli që është familja dhe ngrihet një godinë e tërë që është njeriu, individi. Dhe ta ndërtosh këtë godinë nuk është lehtë, sepse të bjerë një tull aty do ta quaja unë, bjej gjithë sistemi. Pra ne mund të rritim fëmijë dhe mund të kemi individ si numër statistikor, po varet se sa i kemi mirë orientuar ata, sa i kemi kultivuar dhe sa i kemi kontribuar ne si prindër, apo prindrit, apo harmonia familjare, sa ka kontribuar në personalitetin e tyre individve. Sepse është letë të sjellësh në jetë një fëmijë dhe të krijosh një institucion familjeje, por është shumë vështirë të kontribosh dhe të mirë ndërtosh personalitetin e individve që rriten. Si ka erdhur kjo ide? Në fakt, duke pasur kryesisht në vëmendje komplet të themi strategjitë perëndimore dhe duke parë se si në vendet e zhvilluara individi i jep apo i kushton shumë vëmendje familjes, kryesisht familjes, sepse çdo vizitë që bëhet, çdo të themi planifikim familjar, çdo këshillim kryesisht nga familje, me mjekët e familjeve. Destinacioni i dytë mbas emergjencave fiziologjike del mirë orientimi apo prindërimi efektiv, siç e kemi quajtur edhe në diskutimet tjera që kemi qenë në këtë studio. Dhe duke parë që në Shqipëri ne nuk kemi një traditë të prindërimit efektiv. Ende nuk kemi pranë të themi qendrave të këshillimit familjar, pra pranë ambulancave, kemi mjekun e familjes, por nuk kemi psikologun e familjes, që është shumë i rëndësishëm, është po aq i rëndësishëm sa mjeku i familjes. Imagjinoni prindër të rinë në natëreja që për herë të parë provojnë ndjesinë e prindërimit, patjetër që kanë instiktin mbrojtës ndaj fëmijës, kjo është biologjike dhe ata shohet direkt mbas lindjes së fëmijës, por a kanë një mirë orientim të stimulimit dhe zhvillimit të fëmijës në aspektin social? Kjo është një dilemë dhe nga të themi studimet paraprake në Shqipëri nuk kemi klinika të specializuara për këshillim prindëror. Duke qenë se ka qenë të themi një hapësirë e munguar në shoqërinë shqiptare, unë së bashku me disa kolegët e mia, sepse nuk jam e vetme në këtë iniciativë, kemi menduar që ta fillojmë këtu në Korçë, sepse Korça për fat mirë sjell shumë risi dhe të themi ka shumë piknisje që më pas përhapen në është vërtet se duhet jemi krenar për këtë. Po, në fakt unë vetë jam krenare, prandaj dhe kam planuar të kthehem në Korçë, duke qenë se kam jetuar jashtë disa kohë. Dhe ideja është ne kemi filluar këtu dhe shohim që në fakt ka shumë interes, edhe pse ne nuk kemi bërë shumë, të themi, publicitet dhe reklam, se kemi menduar që është diçka që s'ka nevojë për reklam, ka të bëjë direkt me problemet jetësore të individit. Deri sot kemi dhe mendojmë që i kemi kontribuar mjaft familjeve, jo vetëm qytetin e Korçës, po dhe në rrethina, me këshillat tona, me disa plane mirë orientuese, me disa grafik do ta quaja unë të stimulimit kryesisht të fëmijëve për t'i mësuar ata të vetë organizohen, por nga ana tjetër edhe të kenë një mirë kuptim ndaj obligimeve prindërore dhe ndaj bisedave ndoshta që nuk duhen bërë në prezencën e fëmijëve, por nga këshillat që ne japim, nga të themi grafikët që ju krijojmë varësisht problematikave që shfaqen, shohim që dhe fëmijët dhe prindrit ndihmojnë njëri tjetrin për t'u mirë kuptuar, por dhe për të mbështetur njëri tjetrin, kryesisht emocionalisht.
Cili ka qenë impakti që hapja e kësaj qendre të veçantë në Korçë ka pasur në komunitetin ku tashmë është duke e shërbyer dhe cilat janë rastet më të shpeshta që adresohen pranë kësaj qendre këshillimit e kju? Po. Në fakt, edhe vetë emri ka qenë vështirë në fakt si do ta quanim këtë qendër dhe kur vendosëm ta quajmë zakonet të shëndetshme, përmendje të shëndetshme, patëm parasysh të gjitha të dhënat paraprake apo personat e parë që e vizituan qendrën, ku në fakt e lam vetë kështu për ta testuar njërë cilat janë problematikat më të mëdha dhe aty pam që zakonet tona të përditshme ishin ato që dëmtonin shëndetin ton mental. Në këtë moment ne bëm atë gërshetimin që nëse ne kryem një rutinë jetësore të shëndetshme, të harmonizuar, me tolerancë, me mirëkuptim, me bashkëbisedim dhe bashkëpunim, atëherë shëndeti mental direkt neutralizohet dhe kalon në një qetësi dhe zhvillim më të mirë kryesisht emocional ose psikoemocional. Në këtë moment e vendosëm edhe termin, emrin e qendrës, duke thënë krijimi i zakoneve të shëndetshme na çon automatikisht drejt një shëndeti mental më të mirë. Problematikat sot janë të larmishme në fakt, që t'ju përgjigjem kështu direkt pyetjes tuaj. Për fat keq jetojmë në një botë të trazuar, aq më tepër që Shqipëria është një vend në zhvillim dhe komplet Ballkani do ta quaja. Shfaqen problematika të riskueshme në fakt, narkotika është një ndër problemet më të mëdha sot kryesisht te adoleshentët. Nuk dua të bëj panikun dhe të them të gjithë personave që ndjekin programin e mëngjesit se çfarë po ndodh dhe jemi në gjendje alarmante, por në fakt narkotika është një ndër pikat që dhe më shumë sot. Kur shikoj fëmijë adoleshent 17-18 vjeçar që kanë rënë pre e përdorimit, duke u nisur nga një trend, duke i treguar shokëve që është po aq i zoti sa ata, pra me disa stereotipe të moshës realisht, por dhe me një neglizhencë të kujdesit prindëror apo të ndjekjes të themi periferike të fëmijës dhe të sjelljeve të fëmijës, në fakt ka filluar të ketë raste për fat keq të dhimbshme. Neutralizimi këtyre situatave dhe shpëtimi apo ndëryrja sa më shpejt për t'i larguar nga kjo rrugë, për t'i kthyer në normalitet është e mundur, për fat mirë sot ka dhe vetëm terapi psikologjike dhe të themi me dozat forta të multivitaminave të cilat bëjnë atë detoksifikimin e organizmit nga shkaktimi që kryon lënda narkotike dhe reakcionet që kryon në qelizë. Me këto mënyra sot ka raste të rikuperimit efektiv, pa hyrë në mjekime, të themi, shkojnë në qendra rehabilitimi dhe i nënshtrojnë medikamenteve të ndryshme. Unë personalisht nuk e shikoj me efektive atë mënyrë, sepse i riu është prapë i riskuar gjatë jetës së tij për t'u rikthyer përdorimit, por me metoda psikologjike, të cilat çojnë deri në indet më të forta të vetëdijësimit, është punë kolosale, shumë e vështirë në fakt, është lehtë ta thuash për mbledhur në një emision, por është vështirë ta zbatosh, me ushtrime shumë të forta që nëpërmjet djersitjes dhe nëpërmjet hapjes poreve të detoksifikohet komplet organizmi dhe të pastrohet gjaku nga disa plagza që krijohen nga substanca, dhe me kura të fuqishme multivitaminash që rigjenerojnë organizmin. Ka zgjidhje pra, do më thonë, po i bje pak gjatë për thënë që ka zgjidhje edhe pse është e vështirë. Elementet e dyta, që ne në fakt i kemi asur shpesh, janë pikërisht ankthi i krijuar të të rinjtë. Ka shumë arsye pse, por ajo që bie në sy është që prindrit nuk e kuptojnë pse fëmijët e tyre vinë deri në një moshë dhe bien në një gjendje anksioze, të cilën e shfaqen zakonisht me një vështirësi të frymëmarrjes, pra me një bllokim të tendinave torakale. Shfaqen dhe të themi disa elemente të tilla si mbyllja në vete, vetmia, mos pranimi për të biseduar me prindrit, mos dalja jashtë, shkëputja nga aktivitetet sportive. Të gjitha këto tregojnë që këta fëmijë kanë disa keq orientime apo kanë disa frustrime të mbyllura brenda vetes nga ambienti familjar.
A bia është se shpesher prindrit kur ju thua a kemi ndonjë problem në familje, i referohen problemeve madhore dhe direkt reagojnë, jo, ne jemi familje shumë e lumtur, nuk e kuptoj pse fëmia po reagon kështu. Ndërsa kur ulesh me ta dhe bashkë bisedon, e shikon që çdo bisedë që ata kanë zhvilluar në familje, në prezencën e fëmijëve, te fëmia ka lënë një gjurmë të mungesës së vetbesimit, por edhe të ankthit kundrejt të ardhmes. Për shembull, nëse prindrit bëjnë biseda që janë normale, por që nuk duhet të zhvillohen në pranin e fëmijës, për shembull janë bisedat e tipit e kam vështirësi të tillë në punë, nesër shefi kërkon këtë gjë, më trajtoi kështu e bëri këtë. Pra, ata shprehin emocionet e ditës me njëri tjetrin për të shkarkuar apo për të marrë një mendim më shumë, por te fëmia edhe një bisedë, po kaq e thjeshtë sa unë e përmenda, krijon gjendje pasigurie. Sepse mendon që prindit i do t'i nga puna, që ata nuk do t'ken më të ardhura, që jeta i ti do të rezikohet, që nuk do t'ket më standartin e jetës që ka sot. Pra, të gjitha këto, sepse fëmija nuk e kupton ashtu si i rituri bisedën. Fëmija e merë me bot kuptimin e vetë, për aq moshë sa ka, për atë loj të themi bot kuptimi dhe aftësi e logike që ka për moshën e vetë. Në këtë kontekst, të fëmija kryojnë automatikisht frustrime. Frustrime të ndjenjes të pasigurisë ndrejt të ardhmes. Këtu fillojnë dhe gjurmët e ankthit që fëmia shfaq në një moshë siç është adoleshenca, ku ndryshimet hormonale patjetër që japin një çekuilibrim emocional të fortë. Ndërkohë, cila është mënyra se si ju procedoni në këto raste, pra si ndihmoni këto familje të fuqizohen dhe këta të rinë që të gjejnë ato qetësinë e tyre edhe pse jo ti rikthehen në një farë mënyrë le ta quajmë kështu normalitetit me një shëndet të mirë psikologjik por dhe emocional. Po, në fakt ka pafund alternativa, unë mund të tregoj vetëm disa prej tyre. E para është bashkëbisedimi që ne bëjmë me prindrit, duke i vedisuar ata për të themi disa zakone, të cilat i bin pa dashje dhe pa menduar që fëmija e tyre po dëmtohet nga këto zakone. Së pari ne bëjmë një krahasim. Pra, si të thuash, bim atë efektin pasqyre, quajmë ne në gjuhën mekanike. Pse e quajmë efekti pasqyrë? Sepse ne i bim një krahasim prindërve të disa bisedave apo rutinave jetësore që ata krijojnë në familje. Dhe i themi, ju veproni, pasi ata na tregojnë, pra në kuadrë të bashkëbisedimit, ata na tregojnë se si e ndërtojmë jetën e tyre dhe zakonet e përditshme. Ne tani i krahasojmë këto zakone dhe i nxjerrim një model tjetër zakonesh që ka të njëjtat veprime, por që aplikohet ndryshe, në mënyrë më të shëndetshme. Dhe aty prindrit e kuptojnë, e shohin vetë veten në pasqyrë se ku i kanë gabimet. Dhe pse fëmia e tyre është lënduar apo shprekur në situata të caktuara. Elementi dytë pastaj është pasi prindrit e pranojnë, pra hapin e parë, pra ku shohin krahasimin midis një mënyre të zakoneve të shëndetshme që japin modelin te fëmia, që i inkurajojnë fëmijët, që nxitin vetbesimin, që i motivojnë për ditën. Është shumë e rëndësishme që fëmijës në mëngjes t'i japësh një buzëqeshje, t'i thuash sot është dita jote më e mirë, dhe ai do marr zemër dhe do shkojë në shkollë, të themi, shpres plot që është një ditë e bukur, ai do t'ia dal, asgjë se pengon kështu më radh. Pra, dhe imagjinoni prindër që nxitojnë në mëngjes dhe i thon fëmijës, "Haj shpejt, hiko." Menjëherë, imagjino fëmia e nis ditën me tension dhe e gjithë dita dhe në shkollë do të jeti pa përqendruar, do vazhdoj të vuaj tensionin e mëngjesit në mënyrë automatike, pa e ditur. Dhe këto janë zakone që ne i bëjmë ndoshta edhe në mënyrë instiktive, sepse jemi në presionin e kohës, janë gjithë prindrit kryesisht të punësuar jashtë familjes dhe në mëngjes të gjithë nxitojnë, por nëse ne i japim pak më shumë kohë vetes, çojmë pak më herët në mëngjes, krijojmë atë ambientin e një mëngjesi të shpejt por të familjes ku e pim bashkë një gotë qumësht apo një çaj me një biskot, ku dhe fëmia nuk i kanë të themi nxituar në shkollë, por e shijon atë mëngjesin me familjen të shpejt, të shkurtër, por e shijon, aty fillon të themi motivimi i parë që i japim për një ditë të qetë emocionalisht. Kur e përcjellim ambëlsi, i themi një fjalë të mirë, kështu më radh, fëmia do ta fillojë shumë qetë ditën dhe do jetë shumë i sigurt në vete. Do përqendrohet më shumë në shkollë, do ketë më shumë interes ndaj shpjegimit të mësimit e kështu më radh. Kur e përcjellim fëmijën me tension, ngrihemi vonë, shpejt vajti ora jemi vonë, kështu ti je i ngathët, ti je kështu. Aty fëmia të gjithë këtë tension të mëngjesit
për të paktën deri në mesin e ditës do ta ketë nga brenda duke ju sjellë nëpër organizëm dhe në përmendje, duke e demotivuar, duke i humbur përqendrimin, duke e patur, të themi, më shumë mendjen se çfarë ndodhi në mëngjes sesa te mësimi që ai është duke dëgjuar. Mbas kësaj faze ne i krijojmë prindërve disa skema në formën e grafikëve dhe një të themi programimi javor që te ushqimi. Për shembull, për një nën është që punon jashtë shtëpisë, është shumë efektive dhe ndihmuese, lehtësuese grafiku i vakteve të javës. Sepse është një stres në vetë, po të flasësh me nënat, është shumë vështirë ku thon, po çfarë do bëj nesër drek? Do të thonë e shqetëson në vetë dhe kur e bëjnë të dielën për shembull, edhe i përfshin dhe fëmijët me këtë gjë, ulen familja dhe fillojnë pyesin njëri tjetrin çfarë doni të ham ditën e ënë. Ditën e martë, mërkurë, e kështu me radhë dhe bëjnë dhe një dietë balancuar, duke përdorur proteinat, brumrat, karbohidratet në mënyrë sistematike, rutinë, por edhe bëjnë grafikun e gjithë javës. Unë për vete, për shumë shpesheri au le fëmijëve, i kam dhe në një moshë tani që din të selektojnë dhe të zgjedhin, por vetëm dëry pak, ku shikoj që s'ka një ekuilibrim të mirë të, të themi të mishit kuq, mishit bardhë, brumit e kështu me radhë, por e le i them, ok, çfarë doni ju gjatë gjithë javës të hanë në këtë javë? Dhe ata japin një propozim. Fillojnë të dy punojnë për disa orë dhe e bëjnë e hartojnë grafikun. Aty thash, unë thjesht mund ta rregulloj, por është bërë puna e parë. Dhe imagjinoni sa lehtësi është për gjithë javën ku nëna ai di se e ka çfarë do ketë. Te ushqimi. E njëjta gjë bëhet me të gjitha sistemimet e tjera të familjes duke i ndar rolet. Është shumë e rëndësishme ti përfshin fëmijët në ndarjen e roleve, qoftë edhe te punët e shtëpisë, qoftë edhe te bisedat, te çdo gjë, te pushimet, te pirja e kafes. Është mirë kur fëmijën ne e pyesim dhe e bëjmë pjesë të vendimarrjeve të familjes. Ktu fëmia merr një rrugë shumë të mirë për të ardhmen, sepse kur ai vetë jetë print apo të jetë individ i rritur, tashmë ka kuptuar që bashkëpunimi, bashkëbisedimi, puna në grup është më efektive se sa puna vetë. Në këtë moment e Maria na keni sjell disa shembuj shumë të mirë të atyre zakoneve të reja që ne si shoqëri shqiptare të paktën në familjet tona tradicionale nuk i kemi pasur. Dhe shumë mirë që ti importojmë dhe shumë mirë që këto familje që vinë tek ju si raste i marrin këto zakone të reja tashmë, që janë mbi të gjitha shumë të shëndetshme. Ne jemi kështu në javën e familjes. Është mirë që të informohemi për sa i përket të pasurit një familje të shëndetshme, por mbi të gjitha dëshiroj të qëndrojmë tek këto zakone të shëndetshme që familjet e reja tashmë më duhet të adoptojnë. Nga ana tjetër, nëse mund të bëm një paralelizëm, si ndikohen tashmë tek brezat e rinj, ndoshta tek një brez sikurse janë ata të fëmijët e fundit të viteve 80 dhe 90 që tashmë shumica e tyre janë bërë prindër. Si është duke ndikuar në ndërtimin e familjes së tyre, ajo familja tradicionale që kanë pasur dikur, dhe cilat janë disa prej këtyre zakoneve të shëndetshme që duhet i bëjnë tashmë pjesë të familjeve që kanë krijuar? Po. Në fakt, unë vetë jam fëmijë viteve 80, kështu që këtu mund të flas pak më sigurt. Ideja është sot ka ndryshim. Realisht, unë shikoj sidomos te çiftet e reja, të gjithë duke parë kanë ndihmuar shumë dhe teknologjia, rrjetet sociale kështu me radhë, duke parë modele të vendeve perëndimore, mundojnë automatikisht të imitojnë. Dhe këtu kjo është për të admiruar, sepse fillojnë të shkëputen nga mentalitetet tradicionale, ku te të cilat nuk do isha shumë kritike, sepse ka dhe disa forma funksionale dhe efektive, pra nuk janë të gjitha të këqija. Pa tjetër kemi shembuj shumë të mirë. Për shembull, shoqërizimi, harmonizimi ka qenë shumë i mirë për shembull te prindrit tan, ku ne un personalisht me që përmendët fëmijët e viteve 80, i njoh të gjithë farefisin tim, madje edhe fëmijët e tyre dhe fëmijët e fëmijëve të tyre. Pra deri në brezin e tretë un i njoh pjesën më të madhe të fisnikërisë time, të fisit. Duke se kishim një familje pak më të bashkuar atëherë. Po, ndërsa sot vjet re që kemi një shkëputje. Për shembull, fëmijët njohin rrethin e ngushtë familjar, njohin pak nga farefisnia dhe shumë pak nga farefisnia e gjerë. Do të them po shkëputen lidhjet themi në linjë fisnore. Nuk mund të gjykojmë dot a është e dëmshme apo e shëndetshme. Realisht mirë është që të ruhet kohezioni i familjes, kryesisht në linjë fisnore, qoftë edhe për, të themi, martesat e panjohura, mund të martohen kushërinë mes njëri tjetrit sepse nuk njihen që janë kushërinë, dhe në këtë mënyrë është mirë që të njohin linjën, trungun e tyre familjar, por nga ana tjetër,
shihet që sot kemi një shkëputje jo vetëm të jetës të themit që të kemi një larmi dhe bashkëpunim me trungun familjar dhe farefisnor, por nga ana tjetër shohim që edhe në fqinjësi, për shembull, ka një tkurje. Njerëzit janë bërë më individualist. E imponon koha sot, e imponon intensiteti dhe dinamika e jetës. Sot njerëzit nuk kanë kohë më, janë të obliguar të plotësojnë detyrat imediate të profesionit, familjes ngushtë dhe fëmijëve, pra është mbyllur rrethi e quajmë në ndryshe, por nga ana tjetër emocionalisht kjo dëmton, realisht. Është një vrapim ku ti duhet ta bësh vetë me rrethin tënd të ngushtë, por nuk të lejat të qetësinë që ti të merresh pak edhe jashtë ambientit tënd familjar apo në fqinjësi apo në fis. Nga ana tjetër, tetërind vjet re që ka një tendencë pikërisht të kësaj që unë thash të individualizmit, sot çiftet e reja të paktën une e shoh në mas të madhe janë duke u shkëputur nga bashkëtesa e dy brezave bashk, pra me prindrit e bashkëshortit kryesisht. Kjo është e shëndetshme, sepse bashkëtesa mes brezash gjeneron konflikte në familje dhe mbi vendos rolet. Për shembull, nana e bashkëshortit, duke qenë se është një grua më e madhe në moshë, duke qenë se për kohë gjatë ka qenë ajo organizuesja e familjes, nuk lejon vajzën e re, pra nusen, që të marrë rolin e organizueses të familjes apo të disa zakoneve familjare. Këtu ka mbivendosje, fillon sfumimi njërës pal, fillon rolet e mbivendosura dhe gjenerojnë konflikte, pa tjetër të cilat nuk janë të shëndetshme. As për brezin e parë, as për brezin e dytë. Ndaj, kjo shkëputje ka filluar në masë, unë e shikoj shumë çifte të reja, kryesisht fëmijët e viteve 90, do thoja, e kanë shumë drastike këtë gjë. Në momentin që ata vendosin të jenë në një marrëdhënie, direkt kërkojnë hapësirën dhe mënyrën se si do shkëputen nga familja e origjinës. Kjo është e shëndetshme në fakt, sepse dhe familjes origjinës i le hapësirën për të çlodhur, për të pushuar, për t'i kushtuar pak më shumë vëmendje vetes, sepse në bashkëtesë mungesa e vëmendjes ndaj vetes është shumë e theksuar, sepse ti atribon vëmendjen brezit të ri dhe pasardhësve të tyre, dhe këtu është mirë që prindrit kryesisht të ken hapësirën dhe kohën për t'i kushtuar pak më shumë vëmendje vetes së tyre. Nga ana tjetër, brezi të ri i krijohet hapësira që të marrë vetë rolet dhe funksionet e veta në dorë, rritet përgjegjshmëria në këtë rast, rritet funksionaliteti i jetës ekonomike, pra krijojnë një ekosistem financiar më të shëndetshëm, sepse fillon kalkulimi më i fortë. Dhe kjo është shumë pozitive në fakt, dhe nga ana tjetër bëhen dhe të vetëdijshëm për të gjitha rolet që ata kanë në jetën në çift dhe në familjen e re që do të krijojnë. Ka shumë çka për të folur për familjen, është një tematikë jashtëzakonisht e gjerë patjetër. Por për të përfunduar dhe ndoshta për të dhënë disa mesazhe dhe këshilla të fundit si një profesioniste, edhe si këshilluese dhe trajnuese pranë qendrës ku ju jeni, por gjithashtu edhe si një nën, çfarë janë disa nga përbërësit apo edhe sekretet për të ngritur një familje të fortë mbi gjitha një familje të lumtur? Sekreti e receta nuk ka, në drejtën, sepse familja është institucion që përbëhet nga individ, dhe çdo individ është unik në veten e vet. Dhe gjithçka mbetet subjektive mbi gjitha, patjetër. Por, disa element që sjellin rritjen e funksionalitetit të jetës familjare, patjetër që është kompromisi, bashkëbisedimi, toleranca dhe mirëkuptimi. Këto janë 5 element që ne kur i themi duken shumë utopike, të mëdha e kështu me radhë, por nëse ne largojmë instiktet dhe nëse largojmë egon ton për të dominuar apo për të vendosur unin, kjo do bëhe si që themun dhe pik, dhe kryesisht i referojmë linjës maskiliste në këtë rast, nëse ne harmonizojmë mendimet dhe nxjerrim më të mirën në pavarësisht se është një mendim apo vendim që vjen nga burri apo nga gruaja, apo nga fëmia, shpeshherë dhe fëmia mund të japë një mendim shumë të mirë, genial, dhe është më se normale ta respektosh, sepse është një mendim që i vlen familjes. Pra, nëse vëm kryefjalën e jetës tonë, familjen, kundrejt interesave të ngushta personale dhe ulim egot dhe shkojmë e harmonizojmë egon tonë dhe mendimet tona me të mirën e përbashkët të gjithë anëtarëve të familjes, kjo familje ka sukses. Patjetër, dhe rrit individë me personalitet të fortë.
Ka qenë një bisedë shumë e këndshme, Maria, ju falenderoj shumë që keni qenë me ne në këtë mëngjes, në këtë javë të familjes, ku shumë e rëndësishme të përcjellim mesazhe të tilla, pse jo edhe të japim kështu falas, le të themi, dhe nëpërmjet ekranit disa nga terapitë më të mira që pse jo mund të jenë një nxitje shumë e mirë për gjithë ato familje që ende nuk janë drejtuar pranë qendrës tuaj për të marrë kështu një ndryshim nga disa situata shqetësuese që mund të kenë qenë duke përjetuar me fëmijët e tyre përgjatë kësaj kohe. Ju uroj vërtet shumë sukses me punën që ju jeni duke bërë në qendrën tuaj. Faleminderit. Kënaqësi të kem ndihmuar sadopak me këshillat. Kemi qenë pra në këtë mëngjes në këtë bisedë në studio me Maria Dojçe, e cila është këshilluese dhe trajnuese e qendrës së këshillimit zakone të shëndetshme për mendje të shëndetshme. Jemi në javën e familjes, besoj kemi përcjell këshilla shumë të mira, praktike dhe mesazhe shumë të mira për gjithë ju prindër, por edhe për fëmijët e të rinjt. Do të shkëputemi për shumë pak për të kthyer në pjesën e katërt të programit suaj Mirëmëngjes.